Păi, vallahi, pas să pe vetmu veni. O vetmu. Ce? E ce-a putea mai menea și filon prin el, dar? Po, kjo është një gabim i madhë, për shemën, por në i pronë rratinën. Se gabim, qyshli jetë baba dhe nuna. Shka muj me bonu? Sot me mikë edhe tjetë i kam këtu, jo? Së muj bukë me hamërë. Edhe me këshu bjeshkan. Bjeshka po shite ta që përko, plo me lirë. Pe blinë ta pasunik, na po dohet pa porë me këshu me ikë, me shku në gozhu ma tjenë, sa rejkë. Se kur ka nërë që tu, për mi e dheje tjenë konë. Më kanë varu qatë shpirë më në të e për. Për që ohej, sa së muje, hje ka ohej këta. Edhe vend matë mirë, tha, se këtë që tu, tha, shko botën kërkua pak që ka skatha. Në vargun e malif të bukra të sharit, gjendit fshati Pepas, i cili posedon mjaft bukuri natyrore. E lartësia mbi detare i dhuron këti fshati ajr të pasër dhe pamje mjaft të bukur, si në pëllëm të dorës së qytetit të Suharekës. Në këtë fshat ka shtë bukur, tash 73 vite jeton edhe Syli Regjaj, i cili për ne rëfim për jetën dhe të kaluarën e ti. Këni artën i me që sa dinjeri, edhe ato më pëtanë sa dinjeri, duhet edhe me fullë. I lindën jam papaz edhe i rritën papaz. Jeta ka posë, tash pëtër knaci ka posë ma shumë. Po, mushlaqe ka posë ma shumë, skomja din ka posë. Po, po edhe kanë punu gjinja të tukët e kretë. Tarnë nuk ka posë fortë. Tarnë atër. Ta sa ma shumë tarnë, që është përmdu këtë ma... Marun, që ko, janë shkepë, na përpuna kretë. Ta shtë edhe na iken, a përshë që na iken, këtë rritë na iken. Kanë vetë, vetë një... A petë kërë ko plokën nëmë, po... Për në kia hu një ka vetë kretë, se ne i prunë rëthinën. Dhe ato pëtanë. Me mi gjallore, bashke, tek tjertin, 30 jena konë me një familje. Me qka u morë familja ju? Po, u morë me tukë, me gjonë, me qëtu, me punat e rjo. Një o vetë, i zëti shpijës për pora, në ma qenë të shpithujnë. Ajo të vetë, a i ka kreti ka drejtu, si cëllë ti që të punë, a i që të punë, me livru, me këqyrë, gjonë, me shku në malë, tanë atë në konë. Njo atërë. E te ju në familje kush u vetë? O vetë baba njerë, ma shpove. Baba jam, aja të vetë. Ti prej fmiju, aje konë maj modhi, maj modhi? Ja, une jam i treti. Për vëllohaj, pej, 12 vjetë e këm njësë me gjonë me shku. Atërë. Vështë 15 jetë ato, të një këna shku në shkollë që të jetë Budako, këna kry, shkollën. Atë jenë breg, bëllitë, jo këmë këmë, po në breg, breg i bardit i të ishin të kukëllartë, këmë më shku. Po atër edhe në zonë që ka pas shumë. Dhe në cëllën klasë e ka? Ha? Dhe në cëllën klasë e ka? Unë të këtërë të tjetën e kam të kërë. Qka më në mëmë për asaj kohë në shkohë, kërë shkohë? Qështë e keni kalu me shumë? Vëllohi, mire këna kalu edhe me nëronësa, edhe me mësusa, po. Mirë, sa atëherë nuk dëshëm na, qështë duhem na, po qështë duhem mësusat. E ta është i qështë duhem thëmija. Sa atëherë thu pra kriske, me po vakia, mu ali thëmija, jam asë me mësua. Madje Bacasyl thot se në shoqërit e kaluara kanë qenë më të afërt me zvete, ku për të cilën thot se ka shumë madhë. Ndër të tjerash, a i përmend edhe faktin që ani pse ju duhej të bërin kilometra në këmbë për të shkuar në shkollë, ishte shumë më mirë për nga aspekti shëndetësor. Po kur bre nuk kena përlo në mjë veti, nështë edhe s'kena guzu, se kur të i ke dhe ma qeni të ishin, për para, kur të i ka qëtë mund me kry, u duke me kry.
Tashti i kanë rukë si të ligot e punë të vete. Mi këshu e drejtimit të vete. Unë i kam këtë shkepën janë tashtë. Një vlo ma i modhë janë ka dekë. I dyti unë Zvicër. Edhe i vogli unë Zvicër. Veç ti e këto, a? Veç unë e tashti ja dhe i të lohin, i të lohin sosa konë. Edhe ajo është në shpi. Tjetë shkepën. Valoj, molin ma fort, merë që në knatësi, ka posë bukur fotë, u moshën u dhatë, që kërën që ke u dhatë të ishin, të saluna, shka vjetujnë, u dhatë të lujtë të lujtë falujnë. Shka lujtë është? Ka puqa, dhe gërgjikë. Të lujtë falujnë që kanë lujtë, edhe valoj të lujtë u rrëshin të marrë kemenja që përime. Po kur e nime kështu me posjo. Te 20 vetë të bëjshin të nejtë mazdarë ke katoni. Të ne halin i shku sa për ma shpesht të njoni tjetëri, a? Kom, ka po vakia në mali shef. Frezajat e ku janë konvinsht, kom më shku, se rrugë s'ka posë. Po po një natë, dy, tri bërë ka gjesë, në oshin në dollë mo. Me nejtë. Tash të një orë më shku, një saatë më shumë, dë, që do kunë, si të qika, si të kush dush më shumë, janë vetë më gjenja. A o respektu fjoja ma djetët më shumë atëherë se tash? Qështë jo, atëherë, jo pak, po shumë më shumë. Tash, apo respektuat? Tash mo, qështë ka më respektu, që kajtë hopën, si cili pe këshyra të punën e vetë mo. Edhe zbanë në kumë, mo. Më shko, nuk banë mi thonë kërkuj. Të të këshyrë dërtimat, jo, bon, bova, se be punu me ta në shpi. Ja. Edhe rejes, edhe këjtë i thamë, këshyrë një punë të juja. Më shtu që unë, ja, më s'jam. Shkollën e kom kryin, për në dilë të të rije, kom kryin, duhur, kom, këna shkollë dhe këna ardhë. Shkipi ati asaj kohë që kejtë s'kon në shkollë? Shneta konë ma mirë. Edhe ato se sot, edhe shneta se nuk vëhet asë një hapë kërkush. Te dera shpijes me ndronë e ku dush me shkollë, në s'ken dy është tërë. Derisa po të rëgonte për të kaluarën, Syla na flet edhe për mënyrën se si janë bërë martesat atëherë. Për të cilat thotë se kanë funksionuar më mirë se sa këto të sotshmet. Bace dim që këtë në herë martesat jenë bo me mësitni, me mësitni. Me mësitni e me pare, me këtë jenë bo. Qysh me pare? Me dhe pare. O moshe, po pare të hangëshin. Mësit, a? Mësit e miki. Jo dhe miki. A o dosh gjithë qysh ashtu me a bo? Ha? A o dosh pa tjetër që ashtu me bo? Ndesh me martu t'jolin, që ashtu kanë shku atëherë. Në të shpia, të punu, në dajnë të një kanë në të shpia. Mi quqez e kështu pare, nusës me marrë? A, ato i ka posë boba. Boba e ta boba i nusës? Ja, boba jem, o morë, me tu. E hësë të ka shku meni aty, ose së të ka interesu ishë me ditë ku shështa, kohit të shta, që është do këtë me parë? Ja, ja, ata kanë vetë, ashtë atër me vetë kanë vetë pleshtë. A banë me zonë që aty a jo. Jetën me ta? Jo, të këtërti sot, kur një faridhimi, posë nuk kam. Hiç. A ka dollë krahën gjithë shka në punë shpijis? Krejt në punë shpijis e një vadhe, në orë, atër me drobë në këne kurë. Arë ka shri grotë. Krejt që këve në kurë me drobë. Grotë, a? Grotë. A të dhimë në bërë që ka një ka shumë këtë njerë, grotë këtë njerë? Më dhimë po, po ka labdaku bëshin. 10, 15 të bëjshin kërë me një orë, të kërë. Për so u kërë ka jarë? Për kërë ka... Adhoj shpet, u kërë ka. E ju burë atë që bëjshin? Në mi lidhë, me shku me nëzirë thupra në malë, e me thupra lejtije. Mi dredhë, e mi lidhë dujtë, e mi bërë edhe shtrejke, thëshin, mi bërë tupa, se dhe a dhe në ajo atë.
shtregli po, muleve mi fshin tani me koval. Po ta punu kon me melon, me kor, a mi po që ato si ju burrat shikim? Po, me kor, ato të dhije që ato që e kanë pasa not kanë kor, na mi lidh burrat, mi lidh dujt. Ja bas për këtë njëherë martesat që po bohen, tash po martohen vetë edhe në fund po dohen. Tash ti o bo ma kesh, për punë që t'une o bo ma kesh shumë. Pse? Po qysh? Po, e zonë, nuk o gjumë ti mi thonë më dha lukë shme njëherë. Ka dole një tru, do të me pas kujdes. E, po tash ti janë bunë barabar. Më sarun se edhe që i ka shpëdu më dha heca. Ja, ja. Po vëqë atëherë me bova kia ka krisë dhe plumi. Më sërra se jo, jo që shdu shtia, që shdu unë. Po me tia që farron e ko, ku i ka se bepet, ku që zban, jo jo zban ikë. Që i ka rëthinën e keqe, anë imë sa më mikë i mirë, po ka rëthinën e keqe, përshëmë ka pas haramgji. Do të më rujtë edhe petyshtë. Tash apo vese? Tash, veç, tash vetë, po një oftën vetë për prishën. Ska mos vetë i kohë i të matë të kohë, veç te e kje që po vjenë. Po një kohë të ashtë, që po ndukë të la, shko një vjeta, dy vjeta, shko, edhe a mërë të kohë. Ka të ole një tru aty. Edhe ato i duhet me posë kujdis. Jo veç. A tha një asë mea? Ja, ja, një kohë të ashtë, të ashtë ti e mërë të. Edhe për të i vishë, një kohë të këtirë të sotë, sotë dhe la jo. Ja, ka dole në tru. Do të me pas kujtës, do të nërëvitë, veç me po që zmanë heqë. Që s'ki rrugë kërka. E ikin e të rejve nga vendi, baca syrën një farë mënyre e arsueton, pasi që thotë se nuk kanë zidhje tjetër, ari pse a i vetë të vuan këtë fakt. E, vallohi, për këta nuk kanë faj. Ne i prunë rëthina që e ka pas për të hujtë më orë me punu këtu. Që tu kur ka nërë në rëdina, të ujtë, që të përë marshin zolëta, më këtu, dhe kjo më gotë edukatë, a ju pështroni rrugë, ta pështroni me ta. Po shuhin edhe së më kanë qore, ku më shku? Shka me punu? Fabrika të hopën. Sëllën, së arejkë sa pënturi akon, a balkoni, aja, mneshtaria. Në modestin që e karakterizon të bacën syrë, krejt në fund, rëgaj se si në mënyrë vullnetare gjatë luftës, mori pushko në dorë për të ngrotur banorët e ati fshate. I shodhë, halëm njerës. Se unë i pari që të në papazë, ku mori pushko një zecje. Edhe s'ka posë e kvira një zecje, e ku mori 30. Mbrojtë e civile. Ushtërien që këtë gjëmanëri që i ka prunë, ka nërë pej malisheve, ka nërë ormët. Edhe ku shkova atje të shakam, në i farë drejte. E ti edhe ku shakon atje. Tha, pi kalëzoj që shtu shtu. Dhe i smjeti në shashit e njëni. Se di. Edhe i të lohë, edhe i në kondoja tre, kërë ku morë. Ata tjetë jam kry familjarë, ta jem, ta nuk jem. Ta shbashë që jam kry familjarë, unë e marë. Kë këmë shku e këmë veta, ta shti duhet me pasat shkrulli në të tash, kush ka pas. Për mbrojt e civili, ku ka vonë lazëm, këmë donë, jo i veshën. Me qatë pushkë, së të smarë kërë shumë. Ja, ne, je, s'këmë në të unë me, po, për mi mbrojt që ta familjen. S'ka bliku hitë për veteran, basa? Hitë, këmë shku e këmë vetë, akon atje në komunën që akon, a i pëmë qëtër, ne një është në dhato, se më kanë mojtë 12 ditë milicia, Shqipka dhe vektia Shqipushtë. Veç me që i të gjenë, ku shko arme. Dha shi jetën e japë, a në vetë me vetë, a nuk e qesë, asë një nuk e qesë, në... Si ke qitë heqë? Asë këmë qitë se, sëllë me thonë une, ko filoni, ko filoni, Shqipka dhe Bektieshi një paqini zonin. A kanë me tretu vatë? Po, i gjithë atë një dhe ato që
Po më lekesh me thamë që bashkëpunën, për me më pështu. Mësë me mytë kërit. Po poshin, kushon me ta, kushon pa ta, se më leonshin her në shkollë, e me njësu, akon rash gjak, e mosh në qiptarve. Kërë më shtinshin. Lufta? Ku morë pjesë mbrojtje civile në luftë. A e ka një vesh me uniforma jo? Ha? Me uniforma, e ka një vesh? Ja. Ishë pa uniform. Bili një tolla qarri, a konë këtu. Kërë qitë ke armët, këmë dollë trupja më është në dashë në taj. Dy hera konë të mbra. Pse ka kujtu më së janë, së unë jam është në trupë. Kur, tha më mësëm hajtë e ta kështu? Odhës, tha di, tha që je, tha se unë kujtoj që janë të ordhë. Ku me njëherë në mendje i erdhi vëllai i tij, dëshmori i cili kishte rënë për lirinë që ne sot gëzojmë. Gjemajti që u vra? Gjemajti u vra, ti përgatit se arshin për kryk Petrovës, pishnime së arshin. Ky ti përgatit se akon këj komandat. Jo shtërgjës. Edhe kanë gjujtë pej, pisha pështimës kanë gjujtë. Edhe ka pas me teka, edhe ka rokë, atë e ka rokë. Ka edhe për mëndurë në kërë atë të kërë. Qështë e mërë e lojmë në vesh bërë? Ha? Qështë kusht ka dhe që të karo lodësh mërë? Qështë e mërë e vesh lojmë? Për në gojtëm në që të i në konë, që të i në konë në. Më një herë e qënë të një qënë në reka tjenë. E qënë atje me tonkën a shku të një. Tani e qënë për shantë se qënë, po aty të një diqë. Se u plagu vetë i treti e katëri u plagu aty. A ke mujtë me full me ta në të momente sa u vani plagës? A ke mujtë me full? A i ka mujtë me full edhe. Qa ka thonë ajo atëherë? A i nuk thavis që të këtë dhe këshkru qështu. E njës me posë, mas pori me posë, dashni në mi vjeti. U lirë në mi vjeti. Jo, me pas të këshia në mi vjeti për shka to, më bashku. Une vetë jam katon që tu, vete, dikant vete, kur rëndime s'kun pas me katon. Këtë më duin. E duhet me pas dashni, duhet me pas ma vetë, se pasu një është kone vjenë, a e mira? Me konë më dashkullë. Me konë, ledhe në mjë vjeti. Valohet, të shira kom pasë vetëm me posë punë këtu, e mësë më shkepë, mësë me hu për njëja, po më gjithë punë këtu. Se ka punë jo për këta, po ka punë edhe tujtë më orë me punu në Kosovë. Këjtë metën më thalë, shka ka fusha, nuk i vjellin. Ska pos nevoja me dollë, ma orë tjertë me punu në vendurin. Tjertë me orë dhe me punu në vendurin. Jo të tonë me shku e me punu, por kanë thonë të alivdushin me një një huj, po më shkosh. A kanë thonë. Se edhe 100 vjetë një poftë, edhe 1000 vjetë një poftë, pe orë dhe një në qira shtete, po orë dhe në kohë, tu e lotëna, po aja është që shdush, këtu nuk banë mi bo. Për pa po, Zotin Arith Flakën, nuk banë mi bo këtu. Qysh lijet muë, që të vjeti këmë po? Thminë tanë ti më marrej në sënë, me mu prishesh për gjithë mu, o do kohë, mësue. Jo, unë shpesh e rjetanë, sa e rjenu e ju, mira thminës ja. Thminë zotën më marrej, edhe i huj me konë. Me gjithë të rej po paj vetë, unë me thonë, prishna. Thmija nuk rjetë me se herdusht i këllu. Ja, mama. Po në më ishë me prunë, me menë, me dije,